Ju përshëndes sërish, jemi në rubrikën Opinion dhe do të flasim për një sër ngjarjesh gjatë vitit 2023, një vit ngjarjesh jubile. Në fakt, do të ndalemi në ngjarje të rëndësishme edhe në prag teksa jemi në prag të vigjiljeve të Krishtlindjeve, do të marrim edhe më shumë informacione nga gazetari mirënjohur, njëkohësisht analist i besimeve fetare dhe nderi kombit Ferdinand Samarxhi. Kam kënaqësinë që ja kem në studio. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit ju për ftesë. Do ta nisim me një nga ngjarjet më të rëndësishme, sikurse është edhe 30 vjetori i Papa Gjon Palit të dytë, vizitës së tij në Shqipëri, ku ju keni qenë prezente, e keni moderuar, në fakt edhe jeni bekuar në vitin 93, 1993. Mund të më flisni pak më shumë në lidhje me këtë vizitë, si e shihni ju pas kaq shumë vitesh, ndërkohë nga ana tjetër pse ka zgjedhur pikërisht vendin tonë, Shqipërinë? Atëherë këtë është një nga ngjarjet më të mëdha që ndërsinë komiton në Panteon e Artit Historisë. Kjo ngjarje ndriçon akoma atë inkandeshës njerëzore përmes së 30 vjetësh. Ati shtet Papa Gjon Pali II ishte lutur për tokën tonë në Pulë dhe në Otranto dy herë rresht, për këtë tokë martire ku në homilinë në mesjet në Otranto, ai do thoshte që sytë tonë nuk mund të lejnë pa shkuar për tej detit, atje ku bit e Zotit jetojnë pa besimin tek ai. Dhe janë të persekutuar në mënyrë më shqerëzore. Edhe në omelinë me shës tjetra, i përsëri kërkojnë që liria besimit ishte aqe dashur dhe aqe shejt për vetë dignitetin njerëzor, të ishte e lirë në Shqipëri. Pra ati shtetë që lutë dy herë. Në këtë kuptim e para, a i në historinë e ti, sa filloj papatin, pikërisht, a i zgjodhi Shqipërinë. Dhe ashtu si tha, dhe ju pëse zgjodhi Shqipërinë, ati shtetë e zohë Shqipërin, pasi ne jemi në ratë parë, jemi një nga vëndet e para që kemi përqafuar krishterimin në Shqipëri. Që kur Jezusi u pakëzua në lumë Jordan dhe shpëndau të 12 apostujt në gjithë botën, tek ne, në ilërinë atëhershme, erdi një nga apostujt më të mëshejt, më të nërënsishëm të kishtë i quhet shkëmbi kishës Shën Pavli, i cili e dokumenton ardhjen e ti dhe thot e përhapa krishterimin nga Jeruzalemi deri në Iliri. Pra, aji e dokumenton letë dhe të romakve. Ati shtetë, jo më këtë nuk e zgjodhë Shqipërinë si vend parë, për vetë faktin e erë parë që si vend i parë i përqafim krishtrimit. Vend dytë, vend i unë ka ndryqu inkandeshencën njërzore të gjithë popëve dhe kombëve, i ka dhanë 7 papë Vatikanit, papatit, 7 papë të gjendesë unë i lire. Tuk i fillu që nga papa Shën Alerti papë, Shën Kaj papë, papa Pali 4, papa Gjoni 5, Papa Pali 4 Karafa, që në kohën e tij u shkrua me sharë Gjon Bëzukut në gjuhën shqipe, Papa Sisti Peresi dhe Papa Klement 11 që në 10 korrik të vitit 1073 në Markesë të Leshës, ai duke pasur gjenezën gjenezën tonë, ai organizoi kuvendin e parë të arbrit, ku njësua kuvendi, ku njësua kombi, ku njësua dhe gjuha shqipe, edhe ku hap shkolla parë shqipe. Në këto kushte, nisën nga ky background kaq i madh. Por duhet dini që në qoftë se popujt dhe vendet tjera e kanë përqafuar krishtimin, e përqafojnë udhën e kryqit, por ne kemi përjetuar udhën e kryqit. Që do thotë, ne kemi dhënë martir krishtimin më shumë se gjithë popujt dhe kombet e tjera. Ati shtetë, jo më kotë se ka cilësuar disa herë, që krishtimi ka pasur martir në kohët e shkuara, por ne kemi kombi shqiptar ka martir të gjallë që përjetojnë dhe janë për, që kanë domethënë kanë tregu historinë njerëzimit që besimi është i shehtë dhe që kanë janë martirizuar, janë pushkatuar, janë vrarë, internuar, gjakosur, por nuk e besim kur nuk e humbën. Dhe kjo ky background e ka bërë atë që ai jo më kot zgjedh për të parë Shqipërinë. Atë dhe ashtu siç e mendoi ai, ne domethënë që një vizitë jashtëzakonshme në atë kohë ishte shumë emocionuese, shumë domethënë drejtthënëse për komin tonë. Me në një... Po për ju vetë, se edhe ju e keni takuar Papa Gjon Palin e dytë. Ne fatmirësisht na me një patriot i cili ishte një lavrues i çështjes kombëtare, një unë që e përmend me shumë mirësi, një patriot në fjalë për komin tonë, Gaspar Bisagu do na mësonte ne në atë kohë, në ato vite 93, të takojmë në atë në shetë, Papa Gjon Pali II, dhe kjo ishte një gjë e madhe për nëse ne takuam, biseduam me të, bëmë rikondicionin vizitës shumë kohë përpara, se ai do të vinte në vitin e ardhshëm në Shqipëri. Pra kjo ishte ndoshta ne ishim vetë para që kishte takuar në shetë, dhe mendoni që ne gjithë njerëzit kushdo, ne kur takuam atje ne si thuaç ne ishim
aq të egzaltuar sa që nuk të emocionuar sa që do të na hiqte këtë emocion, prezantuesi jon, shoqëruesi jon, drejtori Radio Vatikan për gjuhën në seksion shqip dhe ca gjuhë europiane, Dom David Xhuxha që ai do të na ndjefte nga ai siklet, nga ai emocion, nga ajo si thua se ne ishim pir, para të ishte kishim Zotin, kishim para hyun, zëdhënësin e Zotit në tokë papën. Dhe masi bisede për një gatë një orë, që ne përjetum një gjë të jashtë zakonshme të rradh, atë ishte tha që vizitën time për nga vlerë rëndësie që edhe ai e kishte për ta parë, për ta propaganduar si herë parë që dilte në papat në historinë e tij, do ta realizonte Radio Vision Italian. Un isha bashkë me dy drejtues të mi, por ata ishin të rinë atko, sa kishin ardhur ndëtyr në Radio Vision Shqiptar. I thash që më rëte atë ishte, siç thatë ju, që Radio Vision Italian është me një teknologji të përparuar dhe me profesionistë shumë të zot, por ata nuk kanë dashuri të zjarrt që kemi ne për ju. A zemër që ne ju presim ju. Dhe atë ishte tha ju do ta merri bekim, ju bekoj që të realizoni ju vizitën. Pra ne morëm si Radio Vision dhe realizuam me një madhështi, devotshmëri, një profesionalizëm të radhë, pasi në aparaturat i kishim të tilla që, por vetë devocioni ju ishte shumë i madh, ndoshta më i madh se kushdo që mund ta realizonte vizitën e tij në Shqipëri. Dhe atë shtet sa po erdhi, ju drejtua popullit tonë me fjalët më të bukura që një natë përpara i doli në radiovizionet e Italisë, që tha po shkoj mirë si ju gjen nesër popull shqiptar. Dhe në rinës ai drejtua popullit tonë, ti populli përvuti ju vajte për 25 vjet dhe pastaj në shesh Skënderbej, që një nga ato që tha të cilësinë tuaj, unë shoh guximin e një demokracie të re, një demokracie që shkon drejt lirisë. Dhe kjo ditë e sot me dhuratë e Zotit, dhe është edhe një tjetër dhurat që ju luftoni për çdo njeri lufton drejt ecjes së lirisë në çdo shprehje që ju keni ecur tani. E kuptoj shumë detaje, në fakt po duam ndalem edhe në ngjarje të tjera shumë të rëndësishme. Vlera më e madhe e kësaj vizite është dhurata më e madhe që bani atë shtet, shugërimin e peshëvive tonë të parë shqiptar, Monsinjor Frani Ulies, Rok Mirditës, Zef Simonit dhe Zefashtës, të cilët i dhanë kombit tonë, kishës tonë shqiptare, kishës tonë të martirizuar, i dhanë hierarkinë e lartë kishtare shqiptare. Kjo që vizita, dhurata më e madhe që atë shtet realizoi dhe bëri dhe optimizmi që i dha në gjallë shpresë dhe jetë për gjithë të shqiptarët. Ndërkohë, 20 vjetori i luminimit Nën Terezës, lumturimet thënë ndryshe, është një